Nga se ata dhe cilët thrasin drejtat e barabarta, mundohen që femrës t'i api një përparësi që kinëse nuk e ka. T'i aban një të mirë që asaj i mungon. T'i aplotsojnë disa gjëra që ajo ka nevoj. Ndërsa në realitet, kush e ngriti femrën ma shumë se sa që e ngriti islami? A e ka ngrit dikush femrën ma shumë se sa që e ka ngrit feja Allahut Azza wa Jall? A rasti i Mërjemit a.s. që Allahu Azza wa Jall një suret plot në Kur'an e emërtoj me emrin Mërjem. Dhe përmendi Mërjemin Kur'an Allahu 34 herë. Dhe i nderoj gratë dhe emërtoj një suret plot suratun Nisa, surja e grave. Dhe ngriti Allahu Azza wa Jall femrën duke qenë ajo nanë, duke qenë ajo bashorte, duke qenë ajo vajzë, duke qenë ajo në çdo gjendje, e ngriti Allahu Azza wa Jall, edhe pse para kësaj femra në disa vende ishte shejtan, femra në disa vende ishte deri në shkallën e kafshës, në femra në disa vende në kohën e menstruacionit është mbajt në shtallën ku i kanë rujt hajvant, femra në disa vende nuk është numru numrimin e banorëve të popullit, nuk është llogarit fare. Femra në disa vende, sidomos në vendet arabe, është varros për zgjalli. Derisa erdhi dini Allahut Azza wa Jall, Allahu Azza wa Jall e çoi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e zbriti Kur'anin, e ngriti femrën. Allahu Azza wa Jall këtë i regjistroi në Kur'an. Ai i cili, tha Allahu Azza wa Jall, idha bushira bil untha, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Kur ka shku njeriu në atë kohë që ta sheh se çka i ka lind bashortes vet, nuk e ka ditë muajin e tretë apo të katërt çka do të lind bashortja, po e ka qenë që të lind dhe ka prit me çfarë fëmiu do të del, a djal a vajz. Me po me lind vajz. Ha. Një kriz, një vështirësi e madhe, gjendje e vështirë shpirtërore, për atë prind që do t'i lind vajzë. I dhe bushë rahadun bil untha, dhalla wajhuhu musweddan, wahu e kadhim, kur i ka ardhë lajmi që ty ka lind vajzë, i është nxifi tyra, është turpnu shumë, mare madhe, i ka lind vajzë. Jetë wara min el kaumi min su i ma bushi rabi. Ashtë ka hinë për vendet ndryshme, është fshej, është trehu, mos të ashoj njerë se kur të avesin qka të lindi, qka ka me thonë. Me bo me dit tjere që i ka lindë vajzë, mos ka ftyrë me dalë për para, është mundu mu fshej prej popullit dhe pastaj qka me bo. Me jetun në në qmim tanë jetën, ose me mbajt vajzën, me mbaj shtëpi, me rrit familje, mu rrit dhe me ta marrë fytyrën ti tan jetën, mos ki fytyrë me dalë para njerëzve. Zgjidhja e parë, me jetu i nënçmuar. Zgjidhja e dytë, emje dusuhu ale turab, ose me marrë për zgjallë dhe me shtim dhaj. Subhanallah, dy zgjidhje, ose tan jetën i nënçmuar, ose zemrën gur, ma shumë se guri, me marë vajzën e vogël dhe me varos për zgjalli. Sa që në një prej rasteve, një person i cili ma vone pranon islamin, një dit prej ditve qëndron në një mërzit të madhe, dhe i bajnë pyetje dhe i thonë, qka është puna jote? Qa ka ndodh me ti? Thot e kujtoj momentin, në një dit, ku i thaj bashortes, bane vajzën gati, zbukuroje që ta marë me veti do të shkojmë të dajt. Tha nona, mos e ki ndo një qëllim tjetër. Thot, jo, jo, kemi me shku misafir, bane vajzën gati, se do të shkem misafir. Thot, ama je besën, që nuk ki ndo një qëllim tjetër. Thot, besën e ki se s'kam tjetër qëllim, kemi me shku misafir. Thot, e veshi vajzën, e zbukuroj vajzën, 4 apo 5 vjeqare, e mori për dore, u largu dikun shkretir, dhe filloj që të gropon. Subhanallah, e bani gropën, thot e kujtoj mirë, duke e bë gropën gati, duke e përgatit varin e saj që ta varrosi për zgjalli, ajo ma hjek ke plunin edhe dheun prej trupit dhe teshave të mija. Dhe kur e mora e hudha në atë gropën e thell, u dëgjon të zani i vajzës e tradhtove besën e nanës.
e tradhtove fjalën që ja dhave nanës, mirë po, tjeton i nënçmuar, s'kish mundësi që të bambal, e varosi vajzën e vetë. Allahu Azza wa Jall e qëj pejgamberin sallallahu alaihi sallam, e zbriti Kuranin ku Allahu tha, wa idhel me u detu su i led, bi e i dhembin ku ti led. Do të vjen dita, do të vjen momenti, që do të mire njërë në pytje për vajzat e vogla që i kanë varos për gjalli. Erdini Allah të zogjel, që kanë dodi? E nënçmoj femrën, ata që sot, thirin drejtat e barabarta, pse? Se Islami nuk ja ka dhonë drejtat femrës. Qka boni Islami me femrën? Në tregon dini Allah të zogjel, kur femrë është non, kur femrë është non, si pas logikës atyre, duhet babalarët me dalë dhe me i kërku drejtat e barabarta. Mirë po drejtësia në fejnë Allahut Azza wa Jall. Fejë Allahut nuk është fejë e barazis. A këtë duhet ta kemi parasysh. Fejë Allahut është fejë e drejtësis, jo fejë e barazis. Me i bon njerët barabart, aty ka pa drejtësi. Me ju dhonë njerëzve se cilit atë që e meriton, aty ka drejtësi, nuk ka vend që dikush të mendon se buri, baba është i nënçmuar, pse, sa Allahu nonën, e ngriti ma shumë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u pyet, i thanë ja Rasulullah, cili është ai njeri që në dynja e meriton të respektojmë ma shumë ti, tha ummuk, nana jote, ta shka me bo babalarët. Ti që je babë, qka do të me bo? A, ti nuk i ki drejtat e barabarta. Nuk i ki. Nuk i ki drejtat e barabarta. Pse? Islami nuk është fe e barazis. Islami është fe e drejtësis. Pse trier nana, njerë baba? Ka një arsye. Gjdoherë që Islami e ngrit dikan ma shumë, ka një arsye. Si nanë, e ngrit i dini Allah të zogjel, triherë respektin ma shumë se baba. Si bashkëshorte, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, khairukum, khairukum li ehli. Maj miri prej krejt juve, është ai i cili është maj mirë me bashkëshorten e vetë, me familjen e vetë, si vajzë, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ati që Allahu azza wa jall i ajap tri vajza, dhe i ruan, dhe i edukon si duhet, kun në lehu sitran minen narë. Do t'jenë për te perde për i zjarë i gjëhnemit. Për atë muslimani, se e ka nonën, e respekton. Se e ka bashorten, e nderon. Kur ti lindë vajz, atë e gëzon. Pse? Se vajza, pejgamberi sa selem nuk tha, a i cili i ka tre djem, i edukon, do t'jenë perde për i zjarë i gjëhnemit jo. A i cili i ka tri vajza. A është drejtësi? Kjo është drejtësi? A është barazi? Nuk është barazi.